Do të të bëj dhe një pyetje për atë kraun tjetër dhe nuk i referohem të Lulzim Bashës, po zotit Gazmend Bardhi konkretisht. Pati një lloj refuzimi të Bardhit për të qenë pjesë e ceremonisë që u mbajt në nder të Clinton, a kishte për të një ftesë si qëndron e vërteta? Se për shembull, zoti Tritan Sheu që unë kisha në emision ditën e djeshme tha s'kisha ftesë, prandaj nuk isha. Kishte ftesë Gazmend Bardhi? Është Bardhi që e refuzoi ceremoninë? Komunikime zyrtare. Komunikime zyrtare dhe deklarata publike qoftë nga zoti Bardhi apo dhe deputet tjerë pjesë të grupimit të tij në Partinë Demokratike nuk ka pasur, por nga kontaktet informale që neve kemi mundur të kemi gjatë këtyre ditëve pas vizitës së zotit Clinton, na është bërë me dije se një pjesë e mirë e këtyre deputetëve që nuk janë pro linjës së zotit Basha në Partinë Demokratike kishin marrë ftesë, por kanë zgjedhur që të mos shkojnë pra duke bërë një farë bojkoti dhe për ilustrim të kësaj, unë mund të përmend disa nga deputetët që morën pjesë në atë ceremoni të organizuar në nder të ish-presidentit Clinton, siç mund të jetë zonja Tabaku apo edhe zoti Flamur Hoxha, të cilët gjatë muajit të fundit në një mënyrë kanë qenë kundër linjës së ndjekur nga grupimi pro zotit Basha në Partinë Demokratike. Vlen të theksoj këtu se si zoti Hoxha, deputeti Hoxha, por gjithashtu edhe zonja Tabaku janë dorëhequr nga pozicionet e tyre partia pas mbledhjes së famshme të kryesisë ku pati debate të ashpra deri edhe përplasje dhe konflikte verbale mes mbështetësve të zotit Basha dhe deputetëve të Partisë Demokratike. Pra, këta dy deputet kishin marrë ftesë dhe ishin përgjigjur pozitivisht, pra shkuan në ceremoninë. Ndërsa pjesa tjetër e deputetëve, gjithmonë deputetët që nuk janë pjesë e grupimit zotit Berisha, kanë marrë ftesë, por shumica e tyre, pra ata që mbështesin zotin Bardhin, kanë vendosur që të mos shkojnë në atë ceremoni duke bërë një farë Ardit ishe në ceremoni dhe raportove për Euronews-in dhe petë gjitha detajet e asaj ceremonie. Vurere ndo një takim, ndoshta mes demokratve, vurere ndo një takim nëse pati një të tilë të zonjës Jerida Tabaku me Lulzim Bashën, pra si ishte gjëndja për Bashën? Shiko, si zonja Tabaku, por gjithashtu dhe zoti Hoxha, pasi nuk po i përfshi në këtë raportim deputetet të tjerë që janë pro zotit Basha, si që mund tjenë zonja Pampuri, zoti Alipej, apo deputet të tjerë, kanë qenë shumë pranë zotit Basha, madje në disa momente janë parë duke komunikuar shumë afër deputeti Flamur Hoxha dhe zoti Basha. Nuk dihet se çfarë kanë komunikuar në ato pak minuta pritje përpara se të dilnin presidenti Clinton dhe zoti Rama dhe të niste ceremonia zyrtare, por këto kanë qenë pak a shumë ato momentet të vetme të afrimitetit apo të komunikimit mes këtyre dyve gjatë asaj ceremonie. Pastaj, si ka vijuar komunikimi mes tyre mbas ceremonis apo para ceremonis, pra nëse kemi të bëjmë me një ripozicionim të këtyre dy deputetve të Partisë Demokratike, pra distancim nga zoti Bardhi dhe afrim më shumë me zotin Basha, do të duhet ta shohim gjatë javëve në vijim, pas 29 kohë Riku, ku si pas gjitha gjasave do të ketë një rikonfirmim të Bashës në kryet partisë dhe do të shohim pozicionin që ata do të kenë.